Kryeministri Sali Berisha nuk ka ofruar asnjë zgjidhje për KQZ-n pavarësisht kërkesës së përsëritur të opozitës për një marrëveshje që rikthen besimin te ky institucion. Gjatë një konference për shtyp në qytetin e Korçës, lideri i majorancës ka akuzuar opozitën se nuk plotson vendet bosh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pasi synon të mos njoh humbjen në 23 qershor. Zoti Rama don që të mos i bjeri ata në KQZ, të mos i bjeri dhe si rështat të thot që humba zgjedhje se kishte kandidatën në KQZ. Po këte nuk mund t'ja shes kërkuj. Nga Korça, Berisha ka komentuar për herë të parë dhe listën e kandidatëve demokrat pas zyrtarizimit të saj në KQZ. Kryetari Partisë Demokratike ka sqaruar se lënia jashtë liste e kryetarëve të 4 komisioneve parlamentare, si dhe 11 antarëve të Komisionit të Ligjeve ka ardhur edhe për shkak të futjes në vendet e sigurta të 5 aleatëve dhe 3 socialistëve. Sipas kryeministit Berisha, procesi i hartimit të listës është i vështirë dhe ai mirë kupton paknajësitë e krijuara. Edhe qytetarëve shqiptar, edhe atyre bashkëpunëtorëve të mi që kanë ngelur jashtë liste, duhet t'i garantoj në mënyrën më absolute se asnjë prej tyre nuk ka mbetur se unë mendoj se ata nuk kanë qenë bashkëpunëtor të mi lojal. Ata kanë qenë taftë dhe janë taftë. Fardo analize që ata të bëjnë, çdo lloj kritike dhe mendimi që mund të krijohet në kokë, unë ja u justifikoj plotësisht. Kryeministri është shmangur edhe pyetjes rreth largimit nga listat figurave që njihen si mbështetës të nën kryetares së Partisë Demokratike Josefina Topalli. Janë prapë tek listat por në qytetin e Shkodrës. Po. Listë e cila e forcës tuaj politike është ribërë pothuajse nga e para. Kjo ka ardhur për të dobësuar pozitat e kryetares së kuvendit Josefina Topalli në Partinë Demokratike, apo ka patur arsye të tjera? Tani çështë e vërteta, zonja Topalli është një kryetarja partisë me një kontribut politik. Të çmuar për Partinë Demokratike. Para gazetarëve, lideri i majorancës ka sqaruar edhe premtimin e tij më të fundit për të hequr vizat me Shtetet e Bashkuara. Do të kërkojmë dhe ndihmë për t'i plotësuar, kushtet do ta ndihmojnë. Po, sepse është një marrëdhënie më e veçantë. Më herët gjatë vizitës në Korçë, kryeministri përuroi impiantin e përpunimit ujërave të Zeza, si dhe zhvilloi një bashkëbisedim me sipërmarrës dhe punonjës të një biznesi rrobaqepësie.